Pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2009 dhe pas largimit nga Bashkia e Tiranës, u duk se pozicioni i Ramës si kryetari i PS-s ishte në rrezik. Vera e vështirë dhe kritikat e shumta mediatike dhe politike për humbin e tij bënte që vjeshta të pritej me qëndrime skeptike nga socialistët thjesht dhe opinioni i gjerë publik. Por pas dy vitesh kritikat e ashpra ndaj politikave të kryetarit të opozitës dhe mënyrës së drejtimit të partisë, me sa duket Rama ka reflektuar dhe ka guxuar të hap veshët dhe të pranojë sugjerime për tek këshillave të njerëzve të ngushtë që e rrethojnë. Ky reflektim e ka bërë të rifitojë legitimitetin si kryetari padiskutueshëm i PS-s dhe ka ndalë idenë për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme. Megjithatë, ndryshimet e politikave të Ramës kanë disa merita, por edhe disa defekte, të cilat duhet korrigjuar përpara zgjedhjeve të ardhshme. Meritat. Gjatë javëve të fundit është vënë një rikthim i fortë i Ramës në opozitë bërje. Refleksionet e tij duket se kanë shtyrë të shuaj kritikat e vazhdueshme të figurave brenda PS-s, analistëve dhe opinionit publik mbi defektet e mënyrës dhe shpirtit të tij opozitar. Ka dy vite që Ramën e kemi kritikuar për një mënyrë përjashtuese drejtimi dhe jo gjithë përfshirëse, për mungesë programi elektoral, gabime statutore, mungesë kurajuje për të debatuar publikisht me Berishën dhe Bashën, për mungesë vullneti apo paaftësi për të bashkëpunuar me Blushin, Malen, Arasanin, Islamin dhe spekulime të mundshme për t'i larguar nga partia. Prej dy vitesh, pena jonë ka qenë ashpër ndaj aksioneve të Ramës, të bojkotit dhe protestave, ndaj arrogancës së tij kundër figurave të shquara politike jashtë dhe brenda partisë së tij. Kritika tonë analitike ka qenë të shpeshta dhe konsistente, shpeshherë duke u etiketuar si vegla propagandistike të mazhorancës, por tani që Rama ka vendosur të dëgjojë dhe ka vënë zbatim sugjerimet nga pena analistëve dhe opinionit të gjerë publik, vendi do ketë një pozitë më të denjë dhe një hap më pranë fitores në zgjedhjet e ardhshme. Si rezultat të refleksioneve të Ramës, kjo vjesht solli një PS me një program elektoral të vonuar, por në kohë për zgjedhjet e tjera. Ky program dhe pjesa e tij mbi ekonominë, taksimin progresiv, mbështetjen sociale, edukimin dhe punësimin, e riktheu PS-n pas 6 viteve në shtratin e së majtës. Një program ekstrem majt, ndonse duket më shumë elektoral dhe jo praktik për qeverisje, i apelon 95% të shqiptarëve mjaftueshëm për ta sjellë PS-n në pushtet. Nëse përpara dy viteve Rama ishte radikal dhe arrogant në qendrimin e tij ndaj zërave kritik brenda partisë, kohët e fundit kanë treguar se më në fund e ka kuptuar thënien e mençur popullore: mbaj miq pranë dhe armiq edhe më pranë, e cila zbatohet gjithmonë nga politikanët profesionistë. Kafeja spontane me Blushin, pjesëmarrje në promovimin e librit të tij të fundit Shqipëria, tregojnë pjekuri politike dhe strategji bashkimi. Zërat spekuluese se kongresi i 5 nëntorit do ishte kongresi i ndarjes, Rama i shoi duke shndruar në kongresin e bashkimit dhe lirisë brenda PS-s. Dhënia e fundit e bojkotit parlamentar, kundërshtimi i fortë mbi ligjin e mbetjeve, kërkesa për një debat televiziv, ndonse i panevojshëm në këtë kohë, ishte përgjigjen e zërave skeptik dhe pakënaqësisë së opinionit publik mbi një opozitë jo konsistente dhe të dobët, e detuar nga një kryetar pa kuraj ballafaqimi publik. Nuk ka asnjë dyshim se opozita e sotme është shumë ndryshe dhe më e fortë se më parë, dhe se kryetari Rama, i konsideruar i rrezikuar pas zgjedhjeve në Tiranë, shkon më fort në betejën e zgjedhjeve të vitit 2013. Arritja më e madhe e refleksioneve të Ramës është fakti se tani socialistët shohin përpara dhe jo pas. Defektet. Refleksioneve të Ramës i kanë sjellë opozitës disa merita, por në propozimet e fundit vërehen disa defekte konceptuale, të cilat ndonëse nuk e kalojnë testin e besueshmërisë në opinionin publik, mund të jenë fatale për PS-n në zgjedhjet e ardhshme. Këto defekte kanë të bëjnë me programin e ri të PS-s. Ky program është ndarë në katër shtylla: rimëkëmbje ekonomisë, rivendosje e demokracisë, ripërtëritje e shoqërisë dhe ribashkim me Europën. Pa hyrë në detajet e çdo pike, të katër të tituj kanë një defekt shumë të madh logjik. PS propozon se do rimëkëmb ekonominë, por pyetja shtrohet se ku ka qenë ndonjëherë të shkuarën ekonomia shqiptare në këmb? Cilës periudhi referohet ky propozim dhe cilit shembulli ekonomik konkret? Gjatë dy dekadave të fundit, ekonomia e vendit ka qenë e paqëndrueshme, ndërsa gjatë komunizmit nuk është nevoja për koment. E gjitha logjik vlen edhe për demokracinë. Si do të arrijmë këmb demokracinë PS-ja? Ku ka qenë vendi ynë më demokratik sesa sot? Cilë periudhë historike? Gjatë Zogut, Nolit, Hoxhës, Alis, Berishës së parë, Nanos, Metës, Berishës së dytë, do ta rikthej Rama vendin?
si mund të ripërtërihet shoqëria shqiptare, ku ajo shtresë që duhet të ripërtërihet është vetë politika, e cilën përfshihet edhe PS. Dhe si mund të ribashkohemi me Europën, kur jemi më pranë saj sa kur? Ndryshe nga e kaluara, kur Europa na coptonte kufit, tani po na shtrin dorën të bëhemi pjesë e familjes së saj. Por arsyeja që na ndalon një gjë të tillë është politika, pra pjesërisht edhe faji i PS-s. Por defekti më i madh i programit që ndonte slogani për një rilindje shqiptare. Sipas një logjike të thjeshtë, i bie që Shqipëria të ketë vdekur ose të rilind, siç ka bërë më parë. Nëse ka vdekur, besoj se shqiptarët dinë se kush e ka vrarë. Politika. Ndërsa, nëse është një thirrje për të lindur, siç ndodhi me rënien e regjimit komunist, shqiptarët nuk duan dy dekada të tjera tranzicion si këto që kaluam, por një Shqipëri tjetër më të mirë. Shqipëria ka vetëm 99 vjet shtet. Ndaj nuk ka traditë të konsoliduar demokracie, ekonomie dhe marrëdhënie të veçanta me Europën apo kontinentet e vendeve të tjera. Rimëkëmbje, rivendosje, ripërtëritje, ribashkime të tjera janë terma që i përshtatet disa vendeve të cilat kanë histori të lavdishme perandorake apo revolucionesh, si Britania, Franca, SBA e tjerë. Ne jemi vetëm në hapat e para të rrugës së gjatë drejt lavdisë. Ky defekt gjuhësor apo konceptual tregon apo të bën të dyshosh se pjesë të këtij programi janë huazuar apo përkthyer nga programe të vendeve të tjera, e cila e bën opinionin publik të jetë skeptik për efikasitetin dhe zbatimin e tij. Një defekt tjetër të programit është fjala hyrëse e Ramës, ku do të tjera propozon një sistem më të drejtë të rishpërndarjes së pasurisë. Kjo ri tjetër të kthen në kohë, dhe shqiptarët mbajnë mend vetëm një periudhë historike kur pasuria e tyre u shpërnda nga qeveria në komunizëm. Nëse nuk ndrejti këto terma, programi i ri i PS-s mund të konsiderohet si radikal i majt dhe kjo gjë do sillte më shumë dëm se sa sukses. Ka akoma kohë gjë në zgjedhjet e ardhshme që PS të sqaroj pozicionin e saj edhe për shtresën e mesme, cila përbën 1% të madhe të popullatës dhe do t'i dajë shqiptarë 95% të varfër dhe 5% të pasur. Duke pasur parasysh këtë raport, Rama do të tregoj kujdes se sa përfaqësues të varfërve dhe sa do të pasurve do përfshihen listën e ardhshme për deputet. Pasi aktualisht 95% e deputetëve të PS-s përfaqësojnë interesat e atij 5% që PS planifikon të ndëshkojë. Si meritat, ashtu edhe defektet në strategjinë e re të PS-s tregojnë qartë se kryetari i opozitës ka reflektuar thellë mbi të gjitha politikat dhe aksionet e opozitës gjatë 6 viteve të fundit. Ky reflektim u tregua edhe gjatë fjalimit të tij në Kongres, kur ai pohoi se nuk jam i pagabushëm. Ky apologji indirekte ishte një kërkesë faljeje për të gjithë socialistët e thjeshtë, të cilët e kanë pritur këtë gjë prej shumë kohësh. Nëse refleksionet e Edi Ramës i apelojnë socialistëve dhe shqiptarëve, pavarësisht meritave apo defekteve të kurshit të ri, do jetë shqiptarët ata të cilët do japin vlerësimin e tyre me votë në zgjedhjet e ardhshme. Refleksionet e Edi Ramës, nga Bledar Kurti.